Gjukata e apelit kundër korupcionit dhe krimit organizuar këllë në pëqim masën arest me burg për Indrit Rusin, Emiliano Shulazin dhe Viktor Jumerin të cilët akuzohen si të përfshirë në vrasin e Klaudian Saliu dhe Vajdin Lames, krimet të ndodhura në vitin 2005. Pako më parë për këto në u arestua në Kosovë edhe Indrit Taulau, ndërsa në Dubai u prangos Plaren Dervishaj. I vetëmi që është në kërkim për dy vrasit e bujshme me vazhdo në tjetë Lul Berisha. Luftarë reqi, personi i cili ka pranuar të bashkëpunoj me drejtsin, ishte a i që hodi dritë në zbardhje në njëqarjeve. Pas dëshmisë të ti, spakri hapi dosje dhe bujshme duke i bashkuar në një procedim të vetëm. Në dëshmin e ti, reqi të takimin me lullë Berishën, i realizuar në një kazinotek ishë stacioni trenit në Tiran. A i rëfeu se Berisha i ka ofruar një marveshje për të vrarë Klodian Saliun e në këmbim të kësaj, lullë Berisha do të vriste hasmin e ti. Një tjetër detaj të ronditës që bashkëpuntori drecis ka treguar për parahetuesve ishte edhe kërkesa e lullë berishës në 2005-ën që t'i gjente kalëpe të ritori për vrasin e Vajdin Lames. Bombën si që tregona i e ka përgatitur bashkë me indrit Taulajin. Lëndën shpërtuese i a ja ka dorësuar më pas Emiliano Shulazit. Prej shumë vite shhetimet për këto njëjarje ishin pezulluar pasi nuk ishin identifikuar autorët, por dëshmija e lufta reqit detyrojni hapjene hetimeve.